Të nderuar dëgjues, në transmetim të drejt për drejt fillojmë shletimin e pasqyrës së shtypit për ditën e sotme me, me kolegen Rubena Rozhani. Fillojmë me gazetën e përditshme Panorama, e cila sigurisht vazhdon të fokusohet tek ajo që është cilësuar me plot të drejt masakra e Korçës. Vazdojnë të jepen detaje për atë çka ndodhi në fshatin Gjonomad. Këtë radh gazeta nënvizon motra e 30 vjeçares, i dashuri e kërcënonte me fik, i shoqi luante Kumar dhe shqis të baktit. Kjo dëshmi nuk bënë që tjetë e vese plotëson konturin e plotë një gjendje dramatike të Danielës, të sëndjerës, e cila me sa duket nuk ka pasë të posua asë një rrugë zgjidhje në kra një bashkëshor që nuk bënë të detyrat e ti për kundra zi uh, shpërdoron të nga na financiare gjithë shka që ata mund të kishin apo mund të përfitonin nga ato që farë kishin si familje dhe nga na tjetër një i dashur që e kërcenon të pra e idhun shumë e kërcenon të me thikë dhe si kundër kjo vërtetohet fare një nga ajo çfarë ka bërë që ka marrë jo vetëm jetën e Danielës por edhe të tre personave të tjerë. Duket se panorama është jashtë mase e e, e plot e mjer, ëm um, nuk e di, të mjerët e, e Viktor Hugo në... nuk janë asgjë në krahasim me këtë që ndodh, po të krahasojmë në në, në vitet që jetojmë, po të krahasojmë në civilizimin që ka arritur shoqëria në përgjithësi në Europë letseme. Ke plotësisht ishte, plotës ishte drejtë Rovena, por duke ndjekur edhe pamjet filmike të fshatit de Nomad, të kushteve në cilat jeton të cilat jetonte kjo familje, ishin të mjerueshme është pak dhe kam përshtypjen që ja plotësisht të drejtë psikologëve kryesisht ata që vinë nga Kosova, nga uh, Korça, por edhe më gjerë, të cilët shprehen se situata të tilla ngjarje të tilla mund të jenë ende të pranishme në shoqërinë tonë pikërisht për shkak të varfërisë ekstreme në të cilat jetojnë këta njerëz dhe së dyti nga niveli tejet i ulët kulturor dhe qytetar me cilën shoqëria shoqëria duhet të ballafaqohet. Të mos harojmë që ne që jetojmë në Tiranë kemi të tjerë perspektivë për mënyrën se si organizohet jeta dhe të tjera koncepte për qytetarinë dhe për raportet qoftë bashkëtorore, qoftë njerëzore, qoftë humane, por bëhet fjalë për një për një fshat në tejet në periferi i cili vuan nga probleme nga probleme vërtet të të mëdha dhe kam përshtypjen që gazeta do të vazhdojnë që të përqendrohen tek kjo ngjarje sepse realisht reflekton një realitet të cilën ne pak e njohim dhe un kam përshtypjen që gazetat bëjnë mirë që në nënvizojnë të tilla mesazhe që i bëhet opinionit publik në qytet por dhe më gjer i qartë tabloja se me çfarë realiteti kemi të bëjmë e ky realitet duhet thënë franko doli pikrisht në ato gjëra që un po mendoja ndërkohë që tip për flisje, ndoshta pa e zgjatur dhe shumë sepse kjo është një temë që kërkon një debat të gjerë dhe jo thjesht vetëm një debat, por kërkon një strategji nga ana e qeverisë që më në fund pas 23 vitesh të mendohet që Shqipëria duhet të zhvillohet njësoj si në qytet dhe në fshat, Absolutist. si në Tiranë, edhe në çdo cep të thellë të, të të vendit ton, në mënyrë që uh, gjëra të lëvizin, të ndryshojnë, të ketë alternativa jetese, financiare, por pse jo edhe shoqërore edhe në një fshat të humbur, në mënyrë që këta njerëz që kanë mbetur aty të mos jenë të izoluar nga bota dhe të vjojnë të eci atë qarku në mbyllur të, të ati zhvillimit të ullot që ka në financiar, mm, qoftë të... por të marri një hoftë të zhvillojnë të shojnë një të ndryshet të konceptojnë që gjithë ndryshet. Për momentin duket më shumë një dëshirë se sa një realiteti mundshëm, uh por me me, me aq sa kuptoj duke duke gjykuar mbi të gjitha informacionet që ne marrim si gazetar, ë um, varfëria vazhdon dhe do të vazhdojë për një periudhë afatgjatë të mbetet një problem uh, vërtet i madh dhe nga varfëria lindin probleme nga më të ndryshmet. Për të kaluar tek një tjetër uh, moment i rëndësishëm i gazetës Panorama, uh, administrata, ligji i ri, ligji i ri për administratën civile pezullon emërimet. Në punë civile pezullohen procedurat për plotësimin e vendeve të lira të punës 3 muaj para hyrjes në fuqi të ligjit. Mirë, ishte pak a shumë e <coughs> parashikueshme po. që në momentin që gjykata kushtetuese hodhi poshtë pra aktin normativ të qeverisë duke lënë në fuqi pikërisht ligjin për statusin e nënpunësit civil që duhet kishte hyrë në fuqi që në datën 1 tetor. Ndërkohë në gazetën Panorama, por në, në disa gazeta të tjera përfitojmë nga rasti e përmendim, vazhdon kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha të shkojë në qytetet kryesore të vendit për të e, përkujtuar 23 vjetorin e themelimit të degëve në Shqipëri të Partisë Demokratike si e para forcë serioze politike opozitare, ndërsa Zoti Basha në fjalimin e tij vërtet të, tonizuar është shprehur po ngrihet fryma e revoltës nuk i lëm vetëm qytetarët. Pra jo vetëm përkujtim por edhe tonizim i militantëve dhe i aktivistëve të Partisë Demokratike me qëllim që ajo filloj të fillojë dhe ta marr veten disi nga ajo humbje e rëndë që psoi në 23 qershor që u bëshkas për largimin e kryetarit Sali Berisha por dhe për një ristrukturim të plot të kësaj partije për cilën ka nevojë gjithë shoqëria. E do të kalojmë në gazetën Shekulli ku preket një temë të vërtet e ndjeshme, le të themi, dhe është pikërisht një foto e ish zëvendës ministres së drejtësisë, nëse nuk gaboj mm -hmm, borë, jo zonjës Brikena Kasmi, zyrtarët e pastre në thonjza të Berishës vil tek gjiri i Lalzit, nëse jam e saktë është një shkrim që i referohet një investigimi të emisionit Fix Fare, oh. e cila uh, ka nxjerrë pra në pas se si dy ish zyrtar të qeverisë së shkuar kanë marrë kredi të but, pra në në nivelin e tyre. Kanë marrë jo të... pak Rovena, por pa kanë marrë 100 milion lekë të, të vjetra, është kredi e but, qoftë ish zëvendës ministri Abrikena Kasmi, qoftë bashkëshorti i saj që ishte këshilltar i kryeministrit Berisha dhe quhet Admir Drago, kanë marrë kredi dhe kanë bler vil në plazh me një sipërfaqe mos gaboj ke 105, 107 metrat katror. Një abuzimi pastor dhe një tjetër sukses i emisionit fiksfare, i cili kur është në më të mire në vetë, bëhet simbol realisht i gazetarisë së vërtet dhe i gazetarisë që evidenton plak të thellat të shoqërisë të cilat realisht duen koriquar. Sigurisht, të gjitha dokumentacionet që kanë bërë të dy ish funksionarët, ndoshta janë, janë të korekte përsa i përket anës si përfajsore, por të marrësh fonde kredi të butë për një vilë në plazh nuk ka nuk Kritje ka njerëj që janë. Pra Është për të pastruar. Ndërkohë të dy kanë qenë të punësuar në nivele të larta të administratës shtetërore, kështu që nëse ka një kriter uh, uh, financiar për të ardhurat për pos faktit që ti je i pastres ndoshta vërtet mund të kenë jetuar në një shtëpi më qerë, nuk mund por jashtojmë ndoshta edhe këtë histori. Gjithsesi, nëse në Ministria e drejtësisë do ishte në gjirin e Lalzit, atëherë <laughs> mund të ishte një tjetër realitet, por realisht janë situata tragjike po përpiqemi të, të konturojmë pothuajse të gjitha llojet e arsyeve apo mënyrave që janë përdorur jo për ta lehtësuar, po no, jo, thjesht për të no, bërë një lloj no, për... konturimi, do no, no, Nuk kam përshtypjen që në të gjitha rastet nuk mund të bëhet konturim. Uh, Ti e shpjegove fare qartë faktin, pavarësisht se çfarë si i kanë mbushur dokumentat, si i mm. kanë plotësuar dokumentat, si i kanë marrë këto kredime, çfarë argumentash, emisioni fix fare e nxori vërtet lakuriq një të vërtetë të madhe, një abuzim i pastër i dy zyrtarve me uh, parat me parat uh, publike. Ndërkoh, uh, ndërkoh ndërko, në gazetën uh, Shekulli uh, botohet edhe një informacion që zëvonte edhe tek Mapo dhe gazetat e tjera. Ndarja e rre territoriale mbeten 28 bashki, shkrihen komunat. Mirë, duke pasur edhe komuna që nuk kanë ekzistuar, kanë ekzistuar vetëm në letër, le të marrim anën pozitive të kësaj që ndodh dhe të shpresojmë që të ketë një riorganizim që t'i kthejë në aktivitet të plot dhe në funksion të plot të këta pushtetarëve në të të qytetarëve apo vendasve apo atyre që banojnë në zonë dhe të shohim uh, gazeta e shekullit zbardh draftin e qeverisë me kriteret dhe metodën e ndarjes së re administrative, komunat e bashkit që rrezikojnë të humbin statusin aktual, minimumi numrit të banorëve për të qenë komun 10000 banor për bashkit 15000 fuqizohen në këtë mënyrë qendrat e rrethave. Unë kam përshtypjen që është një reformë e duhur, një reformë në kohë, por duhet në nënvizuar dhe elementi tjetër që Partia Demokratike nëpërmjet ish zëvendës ministrit Ferdinand Poni e ka kritikuar këtë ndarje territoriale, por e, gjithashtu duhet në nënvizuar që e, sigurisht që qeveria duhet të bëjë një draft dhe Shekulli e ka nënvizuar, e, nga ana në tjetër e, sigurisht që duhet të bëhet dhe me konsensusin e Partisë Demokratike dhe të Opozitës në përgjithësi, pa ndryshe është e vështirë që të që të që të miratohet vetëm me votat e majorancës pavarësisht sa ajo i ka janë nga ato janë nga ato ligje të cilat kërkojnë konsensus politik. Nuk duhet harruar që nga shtat reforma zgjedhore pesë janë bërë me konsensus politik dhe kanë përshtypën që ashtu siç e shprehur edhe Zoti Rama edhe Zoti Meta si kryetar të majorancës, gjithçka duhet bëhet në bashkëpunim me opozitën me qëllim që ligjet të mbijetojnë kohës për një periudhë më të gjatë. Mi edhe që ligjet mos bien pre e konflikteve politike politike, por të pranohen nga të gjitha palët, kjo është më e mirë sepse më tej dhe nëse do të ketë nëse do të ketë në mandate dhe në zgjidhje të tjera në raste të rotacionit politik, do të thotë që këto ligje nuk zhbëhen, por përderisa janë miratuar, ndoshta vetëm mund të korrigjohen aty ku nuk esak, kanë funksionuar. Esak, uh -huh. Dhe kështu do të jetë e mira e shtetit edhe e të gjithë qytetarëve shqiptar. Kalojmë në gazetën Mapo ku uh, citojmë uh, intervistën që ka dhënë uh, dije kryeministri Edi Rama dhe citohet ndër të gjitha ato çfarë ka thënë po për gazetën MAPO citohet nuk do të ket zgjedhje në Partinë Socialiste si kryetar, do të rikonfirmohem në Forume. Uh, un kam përshtypjen që është një uh, deklaratë e thjesht dhe e tillë duhet të jetë një uh, kryetar partie që fiton zgjedhjet dhe është në postin e kryeministrit, uh, ka të nevojshme vetëm një uh, formalitet, mbetet vetëm një formalitet uh, kjo çka um, në nënvizon gazeta sot. Por kryeministri ka pranuar se presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës i ka dërguar një letër lidhur me armët kimike, por ai ka bërë publike për të mos i dhënë publikut një mesazh që s'donte ta dëgjonte. Gjithashtu zoti Rama është shpjeguar gjëre gjatë për thuajse të gjitha dimensionet e kabinetit të tij qeveritar dhe duhet të nënvizuar që zoti Rama është skuadrë, si i kënaqur me performancën e skuadrës siç e cilson ai të tij në këto 100 ditë të para, ndonse kanë kaluar në 100 ditë të para të mandatit të vet. Mirë në gazetë në Shqipë kemi një titull që nga qonë pikrish në platformën e Arbën Gjaferit për Shqiptarët e rajonit, pikrish të sa bazohet agenda e mbledjes e qeverive të Shqipëriz e Kosovës në Prizren dokumenti për mbrothësin e përbashkët. Më në jemi pikrish në esë ndodhë mbledja mm -hmm. e përbashkët e dy qeverive të Shqipëriz dhe të Kosovës, takojnë dy kure ministrat, kështë që në këtë kuadër vjen edhe një plan i politikanit të njohur Arbën Gjaferit, Ferri. Cili është ndar nga jeta, A, por që ishte një nga politikanët shqiptarë pas, më të respektuar në të gjitha trevat shqiptare. Të respektuar dhe ka plan, ka pas, më falni, një një plan një për cilën një platformë të mm. mirë pas një vepër të mirë për cilën do të shohim se si do të realizohet. E, kam përshtypjen që do doj kohë, por personalisht mendoj që mbledhja e dy qeverive është një hap i rëndësishëm në drejtimin e duhur për mirë koordinimin e aktiviteteve në të dyja anët e në të dyja anët e kufirit shqiptar. Pra Kosovë dhe në Shqipëri. Duke qenë se jemi në Kosovë, shfletojmë dy gazeta të këtij shteti. Bashkimi Evropian thot gazeta Koha Ditore, kryetarët e zgjedhur serb duhet të respektojnë ligjet e Kosovës. Është botuar një deklaratë e zonjës e zonjës Edita Tahiri, e cila është zëvendës kryeministre dhe e angazhuar për çështjen e bashkëpunimit dhe të negociatave me qeverinë serbe. Ajo është shprehur se gjatë takimeve që kemi zhvilluar, BE-ja ka njoftuar se është në kontakt të vazhdueshëm me kryetarët e komunave serbe, si dhe gjatë pasdites kanë zhvilluar në Bruksel një takim me delegacionin e këtyre komunave, të kryesuar nga kryetari i Zveçanit, të cilëve u është komunikuar qëndrimi i qartë se organet e reja komunale duhet të respektojnë ligj ligjet e Kosovës gjatë inaugurimit dhe konstituimit të tyre. Pra mesazhi që vjen nga Brukseli zyrtar është i drejtpërdrejtë, është i qartë, është i saktë dhe pa asnjë ekuivok. E këto këtre, komuna i përkasin shtetit të Kosovës dhe si të tilla duhet të kenë të respektohen të gjitha simbolet dhe të gjitha rregullat e këtij shteti të ri. Në fakt tash nuk duhet të ishte diskutuar fare në një shtet normal. Ne jemi në, në Ballkan dhe jemi, jemi në Kosovë. Edhe kur uh, shpenzohet kohë për deklarata të tilla, mendo tani se si është si është ecuria e, e marrveshjes, pse ecin nga që nga dalë gjërat, sepse nuk ka vullnet të, të përbashkët, po për e themi, për të përfshi dhe palën kosovare, dhe pse palja kosovare ka qënë godja konsensuale në bisedimet që janë bërth, Helbi ka mbetur gjithmonë në anën selbe, por gjithsesi ja po i përfshijmë të dyja palët për t'i bërë pak më Jo, është e domosdoshme bashkë udhëtimi drejt drejt, drejt Brukselit, apo jo. Ndërkohë në gazetën Zëri botohet një intervistë me Petrice Limin, i cili është zëvendës ministër i punëve të jashtme në Republikën e Kosovës. Ai ka nënvizuar një mesazh, radikalizmi fetar është problemi nr. 1 dhe rreziku më i madh uh, për interesa nacionale në afat gjatë. Korrupsioni dhe krimi i organizuar është problem po ashtu i madh për të gjitha vendet e Ballkanit, por tek ne ekzistojnë edhe elementë shtesë që përdoren si propaganda armiqësore kundër Kosovës, se kimse jemi të rëvë e uh, pjellshme për terrorizëm dhe radikalizëm fetar. Është një moment vërtet i rëndësishëm pasi ne kemi diskutuar në këtë studio qof në shfletimin e shtypit uh, kosovar Rovena, por edhe gjat bisedave që kemi zhvilluar me përfaqësues të politikës dhe të gazetar në uh, Kosovë se radikalizmi fetar është një problem serioz. Ne e dim se çfarë influence kanë qarqet që i shohin me lup përbërjen etnike, përbërjen fetare e tjerë tjerë dhe në qovë se Kosovës i shtohet këtë dimension, atër e rëzi shumë. Duhet të kësuar, Franko, atër që dhe ti duhet të kësuar në qikë më fort, shihemi me lup, qovë Shqipëria e qovë të Kosovë, pasu në qovë do të kishtë pasur një radikalizm apo akte terroriste me nuanca me njyra fetare në një shtetë tjetër që nuk shihet aty spak me lupës, si do të trajtoj si një moment uh, që ka ndodhur, si diçka e kufizuar, që diku ka gjetur diçka një teren apo një vend apo ku diun se si dhe është bër. Ndërsa tek ne çdo gjë që ndodh, sado e vogël që tjet, uh, ka të ka atë pikërisht efektin e lupës që të zmadhohet dhe të shtrihet, po thua se të dominojë mbi gjithë pjesën tjetër që është shumë më në fund. nëse do të kemi parasysh deklaratat e zotit Rama për uh, mohimin nga Brukseli të statusit të vendit kandidat, pikërisht ai e vuri uh, gishtin pikërisht pikërisht këta individ të cilët me të drejtë cilëso i cilësoi Gagarel, të cilët kanë pesh, fjala e tyre ka pesh në politikë bërjen e shteteve të ndryshme antarë të Bashkimit Evropian dhe e, mesazhi apo përfundimi ishte në ishte që ishte, ishte, 17 vjetar. Edhe një informacion të fundit, nuk mund të ndahemi pa e thënë, ka ka një problem serioz në Maqedoni dhe këtë në ndon vizon gazeta Lajm. Bëhet fjalë për një grip masiv i cili është në invazion e quan ajo për 7 ditë 400 raste të reja dhe spitalet janë ripopulluar. Madje e, inspektorët e shëndetit publik në Maqedoni janë shprehur se shifrat janë në rritje dhe pritet madje edhe që 30% e, e, e numrit të rasteve të të pra të shtohet me 30% e numri i rasteve të prekur nga ky virus. Pra është një një, një moment jo i mirë. Dimëri keq ky si vjetmi, për sa i përket shumë mm. këngështrimeve por edhe nga pikpamja shëndetësore mund të thuhet një gjë e tillë. Dimor me diell por edhe me shumë viruse. Ndoshta Maqedonia është në kër, në prag të një gripi epidemik, por derisa ka një shiku, një parashikueshmëri rreth 30% të shtimit të ra, të rasteve, ne shpresojmë që mos të mbërrijë edhe në Shqipëri sepse dihet pastaj situata, mm. spitalet rëndohen, ka akoma reforma për të bërë, ilaçe, të tjera të tjerë, por gjithsesi duhet thënë se e, pa marrën pozicion ne specialist dhe kjo ja, situatë mune. klimatike që mm, kam izoturuar e favorizon atëmë shumë viruset e ndryshma po gripra që bje në këtë sezon. Të nërruar di gjuës, ndonë që të pasyren e shtypit për ditën e sotme, ne shkëputemi për një apsirë publicitare dhe rikëthejmi në transmitim direkt.